po qohet një milit si sa ka që vje rrugve, apo din që çdo kon ka edhe thët s'munet. Që ky është mendimi im. Për mua Albini është Enver Hoxha i dytë. Për veti po fol. Po i morin aty ka 250 euro dhe bojnë hajgare. Veç me kap një stup se me dollë para kuve, me tu hi stups. Limen se kom hoj, so njëri të nderash. I ka myt njerëzit tu ju morën. Rëshvet, parë, sene, po për me e spuna, po në edhe Albini, kë Lima me qenë. Sa është një njeri Haraqazhi si kura mosh Haradinaj. Albini është Enver Hoxha i dytë. Edhe meriton me qenë, edhe Arbolinës shpionat e Beogradit ja kanë myt babën. E pse s'po bëj ka me qenë kryetare kuvendit. Apo thu që kjo është pengesë, ku pengesa? Ata që ja kanë myt babën e pengojnë. Dhe me honë e meriton me qenë kryetare kuvendit se ka unë kontribut baba i saj. Dhe me honë votat, mund është edhe me merita. E vërtetë. O shumë humbje madhe edhe këta. Në kuvend janë shkije, shqiptar shkije. A e fitoj, e murë votën. Edhe Arbulene e murë votë. E pse s'po bëj ka me kanë? Po qohet një milit si sa ka që vje rrugve, apo din që çdo kon ka edhe thët s'munet. Që ky është mendimi im. Për mua Albini është Enver Hoxha i dytë. Për veti po foli. Nëse shkojnë as zgjedhjen prapë, se që po shihet... Na vëlla me gjithë ditën të zgjedh që Amerinë e kemë në Grekna. Na me shkije kena krye luftën. U kry muhabeti. Po i morin aty ka 250 euro dhe bojnë hajgare. Veç me kap një stup se me dollë para kuve, me tu hi stups. Se këta janë shkije shqiptarë. Unë e jam për Albinin, edhe Arbolenën, edhe ferma si Arbolena. Edhe Donika Korvalla plotësisht e meriton me qenë presidente, se ja kanë myt babën. A s'da ma honë tash veç abadin. Jo të e di që kush ka hy pa kokër merite presidente shteti Shetit. A i kam kupton. Ky është me humbje madhë, është ta që kem të bo.